Ju përshëndes të gjithëve nga Reze Djeli, faleminderit që jeni me ne, do të jemi sot në një biset shumë të këndshme përshëndetin, që besoj me shumë interes është për të gjithë. Uh, naturisht që ne jemi të një edhe në ditët e para të agjërimit, dhe do të lidhim me së bashku në bisedën tonë nevojat për të pastruar trupin. Sa e rëndësishme është që ne të pastrojmë trupin, duke shënë se dhe agjërimi në vetë vete është një form pastrimi për ta kuptuar shumë shumë mirë këtë, për të marrë këshillat e duhura për pastrimin e trupit, për detoksin e famshëm, do të jem me Diola Dosti, nutricionisten shumë të dashur. Faleminderit shumë që jemen, k najsi, k najsi. K najsi jemi ne. Kënaqësi, kënaqësi. Kënaqësi jemi bashkë edhe edhe kështu sepse vetëm me Skype oh, jemi takuar. Dhe un po shikoj që që shumë herë më e këndshme live. <laughs> shumë faleminderit. Nëpërmjet ekranit Falemderit. komplimente. Shumë shumë mirë. Kënaqësi. Detoksi, diçka e rëndësishme, është, le themi, një praktikë që ne duhet ta kemi të përvitshme në një hapsir të caktuar të vitit, duhet a e, ta përfshim në dieta tona, në regjimin ton, e, në një farë periudet të caktuar, në një sezon të caktuar, si funksionon detoksi? Normalisht, të gjithë individet, edhe ata të cilët u shqehen shëndetëshëm, gjithë gjithë vitit, por edhe ata të cilët nuk u shqehen shëndetëshëm, që kanë të domozoshme, por në të dyja raste duhet bërë një loj pastrimi i trupit. Um, unë në fakt nuk do doja të përdoria shumë pjesën ose fjallën detox, sepse ka shumë kish interpretime të detoxit, ka dhe abuzime që bëjnë i divitë të ndryshëm me uh, shqitje ku t'i të produkteve të detoxit. Sepse uh, detoxi faktikisht është një pastrimi i trupit që mund të bëjt në format të ndryshme. Uh, detoxi me i mirë sigurisht që është ajgjërimi, Pra detox do të thotë që mos ja të japësh organizmit të për një periutë të saktuar kohore, një sasi të ushqimit dhe për t'i lën hapsir stomakut, mëlqis, pankreasit të, që të shetësohet mm -hmm. edhe të, të pushoj së punuari për një periudh kohore në mënyrë që të vetë pastrohet. Uh, në fakt, kjo daton që në kohën e Hipokratit. Uh, vetë Hipokrati ose babaj uh, i mjekësisë a thoshte që të gjitha së mundi a thoshte vinë nga zorët. Nga zorët mm. do me thonë flasim nga aparati i tretjes. Dhe uh, funksioni nëmër një i detoksit ose i pastrimit të organizmit është pastrimi i zorëve tona. Uh, me kalimin e kohës, ne për shumbu, unë e kam pëthën shumë shpesh në disa intervjistat mijat, uh, në pjesën e brëndshme të zorëve tona, që dhe mos të zorës të trashë, Mm -hmm. mund të kemi në një copë pizë që mund të kemi ngrëm parë një 7 vitesh, që është Perfect. e pa të Sepse jo i gjithë ushqimi që neve konsumojmë, ka mundësi do më thënë që, që të, të, të treqë, që të shkarkohet pa, të. komplet, po. Dhe kjo duke, do më thënë, një pjesë pizë që mund të kemi ngellur parë të sakohe, ose për shambu lojë të ndryshme të mbetjeve ushqimore që ngelli në paretet ose në muret e brëndshme të zorës të trash, ato kryojnë disa struktura, Uh, disa struktura ndotëse, do të shua ja unë, që njëjë ndryshe si plaka mukoidale. Dhe këto plaka mukoidale normalisht nuk lejojnë absorbimin e nutriendve të ushimeve të tira i që ti mund të marrësh. Për shumë, në qofë se ti për një periudë kohore ke zhjedhur që ke ngrën pizza, ke ngrën hamburgera ose ushim pashëndetëshëm. Pa. Dhe pjesa e zorës të ndë e është engarkuar, uh -huh. dhe ti vendosë për një periud të reditore të mbash një detox, duke pyrë vetëm lëngje ose smoothie, realisht vlerat nutritive të, të atyre lëngjeve dhe smoothie që ti merë nuk përthithen komplet nëse zora e trash është engarkuar me aton beturina. Pra ndaj duhet bërë fillimisht pastrimi i zorës të trash, dhe pastrimi i zorës të trash këtu njës detoxi. Nuk njës thjesht pinjë lëngë dhe do bësh detox. Por, pastrimi zorës së trash bëhet e para në përmjet agjërimit, pra duke mos konsumuar asë një gjë. Dhe uh, alternativa më e mirë fare është sigurisht, uh, edhe pse është një shprej e këti rumit, agjërimi është parimi parimi e kësistë të të rumi, ka një shprej shumë bukur. Por, hipokrati që në atë kohë, që farë bënde, merte një, një tip instrumenti në formën e firzamonikës, mm -hmm dhe e vendoste në pjesën fundore të zorës të trash, pra në pjesën e anusit, tek këpacientet të cilit kishin probleme, pavarësisht e nga qëfar së mundi e vuani, dhe e mbushte këtë firzamonikën me uj dhe i bënte të të zorës të trash në përmjet uj, sepse dihet që uj është tretës universal dhe tretë gjdo gjë, gjë po thuaj se gjdo gjë. Dhe uh, sot ka metoda që ti mund të bësh pastrimin e zorës të trash në përmjet instrumentave të ndryshëm përdojnë edhe disa lojët e laksative, po faktikisht laksativet që stimulojnë jashqitjen, pa. stimulojnë vetëm pjesën fundore të zorës të trash, pa. ndërsa metoda me ere e cila sot njëhet me emin hidrokolonoterapia, është vendosja e një, një tubi të holë në, në pjesën fundore të anusit dhe shkarkohet një uj cili është i njëjt me temperaturën e trupit, ka të njëjtën temperaturë uj si që ka dhe temperaturën e trupit, për disa minuta, vare se sa ka nevoj një individ, dhe pastron, do më të nga fillimi ku lidhet zora, e hol me zorën e trash, në komplet, zorën dhej në dhe pjesë fundore fund. dhe i shkarkon i indjerë për jashta. Ok, gjë rekomendohet të, të bëhet kur do, kur shdo, mund të bëjt të gjësi, për norma, të kishë problemet? Nërmë, të pak të një herë në vit, edhe individet të shëndet, që mund personalisht të bëjt, edhe individet e shëndetë mund të bëjnë të pavarësirës që ti mund të ushqehesh shëndetë duhet të lënë, nuk, nuk ka shansë pa ngellu një, një loj mbeturine e voç, këllë e themi, edhe nëse ha spinaj, nëse ha brokoli gjithë ditën, do ngellet diçkaj që nuk do tretet mjaftu dhe nga mos tretja pëstaj burojnë shumë, kur ti uh, e ketë ngarkuar dhe të veshur pjesën e brëndshme të zorve dhe nuk përthith nutrientet, ti me ralga deti sa të duash, por në qofë se nuk përthithet me aftushëm, atër ajo delë për jashta dhe ti ke marë pes me hiqë. Êshtë një një studim që ishte bërë në Harvard Medical School para një mund të jetë 7 ose 8 vite mund të kesi studim, edhe fliste për multivitaminat. Pa? Që ok, ne marim multivitaminat, sepse zvëndsojmë, kemi një mungesë uh, vitaminet së dë e tjera më ratë, Por, realisht, këto multivitamina, të nga rkesat e mdhaja me multivitamina, në qofë se ti nuk e kje zorë e pastor, janë urinë e shtrejnë, thoshte. Ti <laughs> kishtë cilësuar multivitaminat si urinë e shtrejnë. Që, do të thotë, në parimish dhe nga në shkencore, së pjegohet që në qofë se zorë e trash, nuk është ësht, e pastruar, e ti dhe me thënë, ha, që të duash, bëj që të duash, sepse ajo nuk nuk përthithen dhe dalin për jashta. Prandaj, për mendimin tim, agjërimi është një format më të mirat të detoksit, ose një loj detoksi i cili mund tjetë vetëm për shumë me uj. Mund të rrishë qitë ditën të bërsh një detoks duke konsumuar vetëm uj. Si që shë agjërimi, letë themi për shumë në aspektin fetarat të orët e ditës, mund të bësh edhe në këtë formë, pra duke për një? Pa jam shumë pro. Shiko, agjërimi faktikisht ka shumë studime që flasim për agjërimin, Dhe një gjërat më fantastike është që ajgjërimi ndërpret uh, shumimin ose proliferimin e qelizave kancerogjene. Dhe për shambull qelizat kancerogjene e dashurojnë sheqerin. Dhe uh, në momentin kërë ne japim karbohidrate ose sheqerin apo afund, ato rritën shumohen dhe shkaktojnë pasaj dhe problemet të tjera por në përmjet e gjërimit, një ndër funksionit e gjërimit është se ne qeliza liza e prodhojmë gjithë dhë ditë, mm -hmm. jo vetëm individet që janë të prekur. Edhe neve, gjithë do të ditë prodhojmë që Liza kanë por sistemi ju një imunitar që nuk lejon që ato të luktojë, shumohen, pra kanë një limit që diri këtu shumohen, dhe pas taj fillojnë edhe degradohen ose vetë shkatrohen. Për që një proces e cilë njëhet me emin autofagia, po për të ndodhur kjo proces, trupe jonë ka nevoj që të marri një restart, do më të një, një loj nëzitje, një loj uh, fillimi që të vetë pastrohet. Të vetë pastrohet po, shumë rëndësishme kjo? Shiko, në momentin kur neve ne vëmre, Uh, sidomos në pjesën e drejkës, po edhe në darë, kur kemi ndoshta vaktet më të rënda vartë nga individi, se unë darë kënë e ha shumë letë. Uh, kur konsumojmë shumë ushqim, gjithë energia jonë, sepse ne emi energji, gjithë energia jonë shkonë në stomakë dhe shko në stomak sepse duhet ti ti trokasë stomakut i thot pankreasit për shkakun që ai çliron këtë enzimën që ta tresësh makaronën që ngres sot ose jep këtë çliron më shumë acid kloridik që të tresësh ku dëgjon spinaqin që ke marr sot ose pizën që ke ngrënë sot dhe energjia është e fokusuar këtu dhe ne jemi se pjesët e tjera të trupit nga që janë më pak të furnizuar me energji jemi më të përgjumur kemi që e vëshaj gjumi kur ham është arsye ham drejtun gjumin pastaj ha të arsyu, hamdre, dhe të shijon pa fikse të gjion dhe më të nëjë gjumi. Dhe që është e gjatë për ju dhe se gjurimit, energia nuk shko në stomak, por furnizon komplet pjesët tona të trupit, më thënë qarkullon oksigeni më letë, qarkullon energia më letë, dhe fillon qelizat, lizat, dhe më thënë, gjdo që ka aftësit të vetë të rigenerohet, të vetë rigenerohet, dhe a gjërimi ose mos për kufizimi e energjiz vetëm në pjesën e stomakut, mm -hmm. i jep hapsir dhe mundësit të gjitha që të tjera që të ushen të uh, rigenerojnë të, të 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 rindizet, të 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 në të që të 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 të, marrë dhe e të që të të janë qelizat e trurit. Sot, studimet e fundit na tregojnë që edhe qelizat e trurit kanë mundësi që të të, rigener, të rigenerohen. Prandaj, a gjërimi njëndër përfitimet është edhe të kataj që vua nga uh, dementia, nga humbja e memorjes, Alzheimer, Parkinson, sepse ndihmon në rigenerimin e, e qelizave. Uh, nuk ka, mund të them që nuk ka asnjë lojë së mundje që nuk përfiton nga a gjërimi. Uh, Po se përket këtyre detokseve që thamë së bashku, që në fakt ka pun një persona që e praktikojnë këtë marjen e lëngjeve me njëra të pa. gjelbra bra përgjithësisht, që janë fruta perime të ndryshme, që shërbim pra për të pastruar trupin. Mundet një individ të bëj këtë marjen e tani zetoksin pas një loj analize, pas një loj um, konsulte, le të themi, e thjesht vendos të bëjt detoks. është një gjithë që mund të bëjt e rekomendon? Kjo, kjo nuk është diçka e gabuar. Faktikisht, kjo nuk është diçka e keqe për të bërë, por nuk është mënyra e duhur për të njësur pastrimin e trupit të Pra e mira është sen, të shkoj më të agjërimi o të eksforma tjetër. Shiko, ka dhe diçka, unë mendoj që një individ që ka kujdes dhe kultur për veten, është një individi cili të pak të njëherë në vit bën një pasqyrë të analizave. Pra, fillim i shqofë se ti dojë që të ndryshosh mënyrën se si ti jeton, uh, filloj që të bësh një analizë që të shofësh, ore, mos më mungon në një magnez, mos kam një munges vitaminës D, uhum. sepse baza e të gjitha së mundjeve, hulumtoj e së të duash, po të shofësh nivel që lizor, baza e gjithave së mundjeve është deficienza ose mangësia e një vitamini apo e një mineralit të saktuar. Pra, fillim njështë, bëj një loj analize, si mund të shkojt shkallë shkallë, ideale, apo themi formën më ideale, bëj një loj analize, shiko se qëfar të mungon. Mm -hmm. E dyta, bëj një loj pastrimit të zorës të trash. Pastroj e zorën e trash, tash një ndër mënyrat njëndër më të mira, është hidrokolonoterapia, që përmendimin tim është durata më e mirë që ne mund japim organizmi tonë, vetës tonë dhe pastaj filloj që të mbash detokse të ndryshme. Të pish lëngë se është fantastike, nuk ka du më thënë asë një gjithë të keqe këtu. Ma duhet kjo rendikje. Lëngë spinaci, he? po. Por unë jam pro para përgatitjes së trupi, se edhe trupi jonë ka nevoj të para përgatitet. Të të pyes, për hidrokolonot terapia. terapia po. Êshtë, le, le themi, praktikojët gjërësisht në Shqipëri, apo është akoma në ato fillimet e veta? Unë kam folur për hidrokolonoterapinë që për para një është 6-7 vite që s'kishtë të bëndë të farë, <gjënë> në Shqipëri nuk e bëndë të asë kush. në vëndin tonë, po në qofë se njerëzit fillojnë edhe kërkojnë, në, ka disa uh, qëndra, dhe më dhe që bëjnë një laborator analizër që i ofrojnë. Me që të, unë që në atë kodë, do me thënë hidrokolonoterapinë e bëja vetë, sepse mund të gjesh për shumbull edhe në në për faqet të ndryshme të internetit, mund të blesh, mund të kërkosh aty aparatur pa isi për hidrokolonoterapinë, është si që janë ato serumet që vendosin, uh -huh po me atë tubin dhe mund të embusha të me uj dhe do më thonë janë, janë më specifike dhe nuk, kanë, nuk është që kanë edhe në, në një kosto shumë të madhe, por duke qënë se kanë ardhur të të këne, unë me ndoj që është mirë që, sepse është dhe fizioterapistja që të bëjnë qikë masaj në pjesën e barku që stimuloj no, që që dhe, për istaltikën ose levizjen e A Kjo është idealja, kjo është idealja. Ta ideal, të cilët nuk kanë mundësi pasaj që të shkojnë, sepse ka dhe një kosto realisht. Ata që nuk kanë mundësi që të shkojnë, mund të blejnë atë loja parature, ndoshtë ajo nuk do arri që të, të pastrojë komplet dherin në fillimin uh, ku preket ose lidhet zora e trash me, me zorën e hollë, hol, po të pak të në leti api një loj Me gjitha të ka Pastrine. persona që mund të kenë pak kompleks këtë gjë në kuptimin um, e kanë të siklet. Përveç po, kësa e ka nga dhe që nuk a gjërojnë pra dy format që ne tha më të mirat e detoksit mundet edhe të mos zgjedhja, zgjedhjale, themi, e, e se të kërë po. atyre që në ndjekin. Për mes ushimit ne mund të pastrojmë trupin, ka ushime që në ndimojnë dheri diku duke marë parasysh që, ok, ja, ramë dë akord që ato ishin format më të mira po ndo ësht Sigurisht, mund të bazojme në natyrë dhe shpëtimi do të gjejmë tek gjyra jeshile, që i kemi dhe këtu në studio. <laughs> në me thënë, uh, ushqimet, frutat, perimet, qajrat e ndryshëm, super ushqimet, që është një e ushqimeve që mjafton afton të marrë shënës asirat vogla, për shumë mund një super ushqim është një alge deti, që është spirulina, unë e përmënd shumë shpesh, uh, është një alge deti që mjafton afton një gram spirulin, në vlerë nutritive shë barbart me një kilogram fruta dhe perime por është me kalori, po thuj se zera. Do me ah. thënë që mund, mund të konsumosh dhe mund të të pastroj. Por gjithsesi, gjithsesi nuk pastron, a shmirë se zot pastron të mos ngrënja. Mm. Do me thënë, a, a gjërimi jam, jam totalisht shumë pro a gjërimi, sepse qëfar ndo atë momentin kur ti nuk i jep organismit tëndë, organizmi jo të fillon të haj vetë vetën. Dhe me thënë, ato që Eliza të këqia, ajo hëndyre të pruar, a ishë qëri të pruar që është ndruar pas taj në hëndyre, fillon dhe hanë han vetë vetën. Dhe kjo është, nuk besoj që ka njëri cili ka probleme me, me pjesën e ajgjërimit, ose uh, një gjë që praktikoj unë shumë shpesh, është që një ditë në javë që ju a rekomandoj gjithve. E bën? Një ditë në javë, po, unë që ndroj vetëm me uj, por përpishem që të qëndroj vetëm me uj, por në që më gryen zore, dhe më të një që nuk rridot ha vetëm mollë ose një frut stinar, pavërsisht në të shfarë stine jemi. Pra, mm -hmm. të pihet, pi, por pi uj ngrot. ah, ngrot. po? të ngrotë mundësisht të nëzetë. A, ujtë ngrotë. Po. Gjithë ditën të shëndrosh më ujtë ngrotë. Gjithë ditën të gjesin herë dhe darkën besoj, apo? Jo, jo, qëfar dolloj gjëj që ty të pihet, do pish vetëm ujtë ngrotë ose ujtë nëzetë. Dhe qëfar dolloj gjëj që ty të hajë, do hajë vetëm atë frutin stinarë. Dhe s'ka problemu në thënë, problem, hash 3 mod... Në asë moment të ditës mod, nuk do hash nga, një gjithë tjetër? Në asë moment të ditës, <laughs> po. E fort, je bëllë të gjithë po, një herë një avë. Uh, shiko, së do mos ata individu cilët kanë një mënyrë të të ushqyërit jo shumë të shëndetshëm, mm -hmm. ata e kanë me pa tjetër. Unë përpishem që të ushqyëm shëndetshëm kjo gjithë kohës, por mendoj, mendoj që Gjdo organizm ka nevoj, edhe ne qush që jemi shëndetshëm, kemi nevoj që të, të pastrojemi. E di pse, sepse edhe në ditët e sot me ushimit të cilin ne e ashtu quajm të shëndetshëm, nuk e dim se qëfar ka aty brënda, pse, mund të shkosh edhe në bacet ambjelesh, po ka ndryshu cilësia e ajrit, ka ndryshu cilësia e tokës, Uh, uj, ataj, uj, po, individet po, po, po. për shambull që mund, mund t'i blejnë, unë sho shumë shpersh që kur shkojnë në këto supermarketet, atëje nduj që janë i majnë i sëpërkasin me atë uj dhe e hedhin uj, do më thënë ato është ishqet që ka pas njerë një ljarës e gjama që kanë shplarë mirë dhe i kanë hedhur uj dhe i sëpërkasin për rime, që është e të, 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 të mërgjme dhe themë, unë po blejt diska që mund t'jete organike aty brënda pa, ju jo, sëpërkatja që t Qëfar ka aty? Që? Mënë ta ke dëmtuar. Që normalisht. do të thotë, se nuk duaj që t'i futëm ka e shimëcirë, se se do të njërëzin dhe ale pa në grane. <laughs> <laughs> dhe po pra, nuk po hajmë fare. Po shiko, kjo është <laughs> të rësueja, kjo është të rësueja, pëse edhe individet të cilët pretendojnë që ushqenë shëndeshëm, do shtë ata nuk është qehen shëndetë shëmë përshka këtë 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 ndërhyrjeve pa. në pamit të parë jo të dukshme. Shë që është e pa të shmangë është kontaktin me kimikatet sot. E qartë, shumë e qartë, në faktë është edhe shumë shumë e drejtë, që deri diku nuk mund të është pra 100% i sigur që eh, po konsumon një gjithë super të mirë pra uh, organike. Dhe duhem patru parasysh edhe këto ndërhyrjet e tjera. Pa, Mirë, të... këshilë shumë interesantë në faktë kjo të qëndruar një herë njavë, pak më e letë <laughs> <laughs> se ato dhe të parat. Kështu shë bësoj se vlenë edhe si këshilë që një herë njavë të pak të të shëndrojmë të kuj dhe të këmolla për ta, pa, për ta pastruar trupin. Pa. Um, Do dojë të përësja si edhe për uh, sezonin tani, për këtë periudën, uh, letemi uh, Pra në verë, verë, naturisht që nisin shqecimet për linjat, për këto format e trupit. Gjithë në këtë kofi, lo, shqecimi. Beshe gjithë uh, ju nutricionistët, atëherë e keni numëri më të lartë të trokitjeve në derë, që duan njerëzit e kenë shumë kujdes me qëfar marin, me vlerat që marin, me nështë atë kaloritë, kalorit, më statë e projnë. Uh, qëfar duhet kemi parasysh në gjithë kësaj për ju dhe sej përket atyre frutave dhe perimeve të sezonit? Qëfar të konsumoj, mm. dhe qëfar mos konsumojnë? Me frutat njerë unë kam një gjë që e, e, e njës personalisht. Uh -huh. uh, me çka kam vënëre, për shumë, nuk rekomandohet konsumohen shumë fruta se kanë shumë sheqerë. Po, në fakt, nga nga tjetër thuet, pëse jo frutat, konsumohet shumë fruta dhe perime, si që ndronë kjo puna? Unë do të anis me ty, pas do kaloj të ka jo pjesa, të pjesa e pare pytës që më bërë. Uh, Normalirë, sot ka artikuj pa fond, do me thëmë për të shfardëlloj informacioni që ti do, futesh edhe gjenë. Qështja është që edhe ne nutricionistët kemi autorët ta në referuas, Mua autorit e mi referuës, që unë them shpesh që janë mjekët që jam e dëshuruar me trurin e tyre, nuk më kanë shgënyuar esni herë. Unë nuk mendoj që të hashtë shumë fruta, do të thotë që do është në perë, sepse kanë shumë sheqerë. Sheqeri i cili gjendet në fruta dhe sheqeri i cili është i fabrikuar, janë si sinata me ditën. Do më thënë, Uh, ti sigurisht është mirë që të hash fruta, sa mos të dëmtosh, do me thënë stomakun, sepse edhe trupi ka një loj aftësie që diku deri në 20 gram për shumbul fruktoz mund të arrit të sintetizoj, pasaj pjesën tjetër mund të agrumbulloj um, si një indë si ind dhja marë por që kryesisht të pjesa e frutave, duke qënë se frutat ka dhe një përshindje shumë të lartë të fibrave, dhe nuk të lejojnë ty që të hash më shumë se që duhet. Do më thënë, ti nuk mund të hash do të brënda ditës më shumë se 2 kg banane, ose nuk mund të hash më shumë brënda ditës më shumë se 1 kg mol. Pra, është një lojë sasje që trupi oke okay, je toleron, e absorbon, pasaj pjesën tjetër mund të ashtëdroj në inda dipos, po edhe këtë indi dhja morë, që mund të agrumbulloj, është shumë herë më lehtësisht për të tretur, krahasuar me anën tjetër që ofse ne do më mërnim një mblësir, mm, ose do hanim pa. një tort. Unë, mendoj që edhe nga sudimet të cilat i kam, kam letzuar, mendoj që edhe tek diabetikët që e kanë masë, do më të që duhet të heqin dorë nga shqeqeri, tek frutat bëjt tolerime. Bëjt tolerime sepse nuk është aji loj shqeqeri që nga smonë aq fort insulinën që themi që ti nuk do hasha një si loj fruti. Hurmën e Arabis, po, hurmën e Arabis duhet ta, flasë për diabetikët, po? ka shumë sheqerë. Dhe është fantastik si, si frutë, është për ka mua... Shumë vleran, ka shumë vlera në faktë është. Ka shumë vlera, mu më ka ndihmuar shumë letësimin e procesit të, të, të lindjes, dhe më të nga dhimbjet, po preferohet shumë, ka vlera fantastike, ka folate, është, mos të ndalim të ka jo, se në basë do na duhet një tem tjetër për të folë për hurma të Arabis. por uh, realisht uh, duhet të kesh kujdes, por nuk do të thotë që nuk duhet të hash, ashtë më te për individet e shëndet shëmë ja. Uh, ndërsa për pjesën e parë, më the që më thejë që duhet të mbajnë në sezon. Që të kemi parasysh për këtë sezon, sa i përket vlerave nutritive, ushqimeve që duhet konsumojmë? Uh, Unë personalisht mund të jem nga të pakët nutricioniste që nuk para bëjë shumë djeta dopsimi. Unë mere më shumë me pjesën edhe me intrigone dhe ka më shumë pasion me individu që janë të smurë, që ka një problem dhe që hartoj planet nutricionale për ta. Uh. Sepse mendoj që atë atë cilët duan që të dopsojnë, Uh, nuk duhet të bëjnë do një gjërë shumë të madhe, uh, nuk duhet të punojnë aj shumë me ushqimin sa duhet të punojnë me vendosë mërin që ata kanë. Gabimi madhë që bëjnë është që do fillojmë të ashi erdi ku di gjonë, erdi prilli, erdi maj dhe hajde të mbajmë djeta, është gabim fatal. Do me thënë, nuk duhet mbajsh dietë, një, ti duhet të kesh një lojë regjimi ushqimor që do të shëshëroj gjithë gjithë jetës, mm -hmm. sepse ti mund mbajsh një djeta, të qitha djeta të dopsojnë, për këtë garantojë. Po thuaj se të gjitha dieta të dopsojnë. Po të marrë është i më pa kalori dhe trish, pa ngrënë, sigurisht që të dopsojnë. Do do psa, sepse thash është është ajoj që fillon trupit të hajve vetën dhe sigurisht që do, do është trydhet në thonjë, za, do fillon është të, të reduktarës. Por çështja është, e përfundove ti planin në ushqimit? Po do shkosh prap, do të bish sufllaqës, <laughs> sepse i ke këtu. <laughs> me thënë të drejtën pas dietës, është sikur të ka mbajtur njëri me zor ato 30 ditë, e pastaj shiqer çtet do bëhet. Shkon edhe si ata qenë që i lidh me litar, edhe kur ja heqja të litar, pastaj nuk din ku përplaset. Po, është shumë e vërtetë. Është Prandaj, që, prandaj unë nuk nuk e bëj këtë gjë dhe nuk jam pro dhe mendoj, unë për shembull tek individët që më vijnë dhe më thonë, "Djola, dua të dobësohem." Unë ja një plan nutricional që a ja bëj për 30 dit dhe i them, ti më pun me diole nuk e e more këtë, pun, këtë planin nutricional, do respektosh ke disa shëmbuj të mëngjeseve, drejgave, darkave, do ti respektosh Um, dhe në fund pas taj do fillosh prap të konsumosh po thuaj se të njëjtën, por duke për shtatë e frutit dhe të perimit. Mm -hmm. Unë nuk do shpik ushimet të reja që të bëjt djetën të pagua shprap të i muajnë e dy dhe muajnë e tre. Unë duaj që ti të kesh kultur për veten, të kesh kultur nutricionale, të kesh kultur ushqimore dhe të kuptosh mirë dhe të ndërgjëjsohesh që ti je ajo që farë konsumon, por edhe ajo të shilat, shkur, që ka mendon. Nërsa këshillat shumë shkurt, që mos të ndalem shumë, më nëgjesin të hajnë shumë mirë mund të jetë vezë e zjerës ku që s'ka problem, përfitoni në mëgjesë të konsumoni dhe pjesën e bukës, sepse mund të atresë është pjesën tjetër të ditës. Midis mëngjesit dhe drekës të jetë një frut i sezonit, dreka të jetë gjithmonë lukë, Salat, lukë salat, në qofë se duan që të shohin rezultate më të shpejta të heqin që nga mishit të pakëtën për një muaj, ata që kanë dasën për shumë, se ka këshu duat, se po, martojmë majtë dhe... dhe... po. uh, të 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 përfundoj jo më larkë se në orën 7 dhe tjetë një kos me fruta, mund tjetë edhe një smoothie, mund tjenë disa ara për shumbull me, me kos farët të ndryshme dhe shumë uj. Në mëngjes, esëll, një sekret i dopsimit është lëngu i selinosë. Në mëngjes, esë. Po, është shumë i shpifur që ta dinë, do me thanë. Te me Por, është ka një efekt të jashtë Dhe 30 minuta pas konsumimit të lëngu të silinos, mos konsumojnë asë një gjë. Ata të cilët janë si puna juaj që nuk e përqenjë lëngu në silinos, ujtë në zetë që në mëngjes. Me pak limon, një gotë të plotë, e pastaj shkakton asnjë lloj problemi për shumë para ta që mund të kenë stomaku, një ata në formë ata të cilët form... kanë ata të cilët e ke fjallën për limonin që mund të limonin, të shtapëkuaj ata të cilët vuajnë nga refluksi acid dhe që kanë aciditet të shtuar në stomak mund të evitojnë nuk është problem mjafton që jet elegant, të jetë u inzetë, nxehtë një sekret i kinezëve për të mbajtur trupin në formë edhe ata janë gjithë elegant ata janë gjithë elegantë e di çfarë të bëj të çajet që të marr ata i thon fligjum që të sohë dhe pjujtë në zetë. Këto janë dy këshilët. Po, mos hasë një gjithëm, dhe më bërën dhe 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 të pishëve më të në zetë. E shtë një gjithëm që të mbanë në vete, në formë. Mm. është i vete, no të lachë no, uh, vet. më vete, është të lachë <laughs> më vete, edhe dhe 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 janë delikat dhe nuk një asë mosht. Pak të nuk një persona oh. që janë adolescencë me diabet shumë dhe është të teksuar. Êshtë diabeti juvenil, unë punoj me ata pacientë dhe janë vërtet duhet të reguar një kujdesi e është zakon që do të alëm një takim bashkë. Me shumë knesi. Të, të falenderoj shumë kënë <laughs> ishe këto. Knesi shumë shumë shumë. Falenderoj. Kemi mbritur në fund të kësaj bisede, unë ju falenderoj të gjithve që në ndoshët dhe besoj keni marë vërtet shumë këshillat mirat të vlefshme nga Diola Dosti, nutricionista që ishte eftuar ajon për ditën e sotme këtu në Reze djeli. Ju përshëndes të gjithve, ditë të mbarë.